9 personat e vënë në akuzë për shpërdorim detyre, falsifikim dokumentash dhe ndërtimi paligjshëm në zonën e Ranës së hedhur në Shëngjin u njohën me rivlerësimin e masave të sigurisë në gjykatën e Lezhës. Në seancën gjyqësore të zhvilluar me dyert të mbyllura, e cila zgjati rreth 4 orë, pasi dëgjoi palët, gjykata vendosi ndryshimin e masës së sigurisë për Pjetër Tucin nga arrest në burg në arrest në shtëpi. Po ashtu ndryshuan masat e sigurisë për inxhinierët Luiza Bala dhe Hekuran Gjina nga arrest në shtëpi në detyrim paraqitjeje, ndërsa për ndihmën specialistin e policimit në komunitetin e Shëngjinit Martin Doka u vendos rikthimi i tij në detyrë. Ndërkohë, ish drejtori i Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, Gentian Malotaj, dhe 2 ish shefat e legalizimeve Artur Shabaku dhe Admir Maxhuni do të qëndrojnë në masën e sigurisë arrest në shtëpi. Po ashtu, u la në fuqi ndalimi për të dalë jashtë shtetit për veprën penale e shpërdorimit detyrës për 2 ish drejtuesit e Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit në Lezhë, Flori Gjini dhe Kol Malaj. 9 personat dyshohen të jenë implikuar në një rast të ndërtimit të paligjshëm në zonën e Ranës së hedhur në Shëngjin, ku hetimet e prokurorisë zbuluan se janë kryer ndërtime pa leje dhe më pas janë legalizuar në kundërshtim me ligjin. Deri në këtë fazë hetimesh janë vënë në sekuestro 4 objekte dhe veprimet e prokurorisë po vijojnë për dokumentimin e rasteve të tjera të kësaj natyre në zonën turistike të Shëngjinit.